Deti i kalë të rihimarës po pret pushues prej javësh. Turistët janë kryesisht të huaj që nga Gjermania, Anglia, po edhe Zelanda e Re. Që në fund të marsit ka pasur lëvizje goxhat të theksuar. Tashmë shumica e subjekteve janë të gati, dhe më thënë. Le të themi 90% janë gati për ta përballur dhe fluksin që do të vijë. Pushuesit e huaj e konsiderojnë bregdetin e Himarës një surprizë të bukur, ndërsa shprehen të impresionuar nga ushqimi e natyra. Deti është i pastër dhe shumë i bukur. Njerëzit janë të mirë dhe ushqimi gjithashtu. Nuk isha dëgjuar më parë për Shqipërinë. Ishte një surprizë e bukur. Birmingham, England. Yeah. Jam nga Anglia, është hera e parë në Shqipëri, është fantastike. We are from Germany. Jemi nga Gjermania dhe po bëjmë udhëtim për qark Shqipërisë. Njerëzit janë të mirë, qyteti është shumë interesant, ne shohim shumë male dhe det njëkohësisht. Yes. Unë jam nga Zelanda e Re, Shqipëria është e bukur dhe e dua shumë. Është hera e parë këtu. Kisha dëgjuar se ishte shumë e bukur dhe ka plazhe të shkëlqyera, por kisha dëgjuar gjithashtu se është edhe e lirë. Jam i dashuruar me njerëzit këtu, më pëlqen deti, por edhe natyra. Është shumë bukur këtu dhe e dua. Nuk kisha ardhur më parë dhe jam e surprizuar për gjithçka. We are from Germany. Jam nga Gjermania, do të qëndroj 2 ditë. Është një pamje e këndshme, ujë i pastër dhe njerëz të këndshëm. Në plazh në Shqipëri është hera e parë që vi. Pushimet në jug këtë vit do të kushtojnë më shumë, kjo sipas nënkryetarit të bashkisë së Himarës vjen si rezultat i inflacionit e rritjes së pagave të punonjësve. Nga momenti që tendenca e çmimeve dhe rritjes së çmimeve është ndërkombëtare dhe nga momenti që ne pretendojmë që edhe forca jonë punëtore duhet të paguhet akoma më mirë. Rrjedhë dëshmëri e logike e gjitha kjo, apo jo? E vitin e kaluar vendi ka pritur mbi 10 milion të huaj, ndërkohë që vetëm 4 muajt e parë të këtij viti, në Shqipëri kanë hyrë 2.3 milion turist, ose 38% më shumë se një vit më parë.